Shonta më remodhe. A qënd, po? Shonta, pip, karo, jenë shpërnda 3-400 euro në tut, mi nëzit që këm ljallë. Ka qelë qënë, ku i ka po, 10.000 euro në qënë. Shajtë të qyshë, mësh. Unë e bënë me drita, fak, sonalke. E, më e bela. Po, një pa shajki, po që, shaki, u, shaki. O, da, i këm upë 10.000 euro po. Jena në fshatin Gjesh të komunës Rauvecit, ku sot ka ndodhë një lajmë i mrekullushëm. Personin që e kam ofër meje, Basa Shajep, i ka gjetë 10.000 euro edhe ja ka kësy njerit mrena së orëve. Mrena një orë gjysë. Mrena një orë gjysë. A i knoqen unë edhe ma i knoqen saj, se dhe ishte i lumi zët një mërkulli e bani. Po, e bani vada. Një mërkulli e madhe që nuk përshkryhet. Po, i lutë në Allah që gjithë kush dhe të vitisohet. Dhe ta një këtë shilt mire, se në vlenë gjithë. Shqiptar jemi, një gjak i kemi, pa marë prasysh fejet e kombet, po një gjak, shqiptar jemi. Jo, vila, dhe. Po, po, sotë në bërë. Qitë mërë, qitë mirë, qitë mirë, hej. Pa shqiptar, në në më hati, a e di ku e arti më sfarë? Shqiptar e vogël, po zemër kemi. Unë shumë keqë që mërë që se të rëtë partë njëva që të përshkatonë. Shatë i vogël për zemër këtë. Unë e ma obligim me këmë pas i qaj që i ka hupë të orë. Ma obligim unë e ta në moral. Dhe shë shka me bëmë të. Po dhe. Kur për dokument i pare, heqë. Vishë ku lejtë keme pare. Shonta më remodhe. A qëndë, po. Shonta, pip, karo, jenë shpërnda 3-400 euro në tutë. Mi në zëtë që këmë delë. Njënë e 100 euro në lënë e këtë 60.000. Falim e ndërhoj shumë, a e këto ditë mirë. Edhe hecë e kom një bërgjanak, edhe shokë. Kështë atë shku me marë unë do hashtë daj. Edhe ku shkoj atë të qërës të porë. Shpërkatit grune vetë, mirë të vetë. Qërës të porë, merë që atë qonë, him zyre. Shokima, merë mërë dhash, unë se preke. Po. Kemi një aty, edhe ka qëllë qonë, ku i ka po, 10.000 euro në qonë. Shajf të qyshë, mësh. Vë që ku i këm po, thash, për mi, kërë. Kujke po, të ronë ti në kera? Po të e të uthuaj me kera, transport për së des, tipi 3. E qaj pështej qanë ta, pi dritore? Jo, ma e kesh harru atje. A, e ka harru, u nërë dikon, a? Jo, ma që të kanë zemë në rastin. A, me një dogoj ka marrë lëstera për shti. Edhe i ka shti, sanët mërana, ta që ka qëtë qanë të në ka lenë aty me shku me këqyra të shka. Ku ka orë, si ka përqyë, fupë kërë, gruja në kërë, unë e bënë me drita, fak, sonalke. E, më i bela. E kur do dhe kjo, pra, ma? Djede. A, djede. Ora, 17:15 minuta. Okej. E ku ke e, qëfar veni? Unë piqit u, për gjërë dhe të shku, për shku, të qaj, bërgjën nuk e me marë hargjën, më shku për grunët. A, okej. Edhe, bërë sonal. Unë të eshtaj më ledha parta, heqës o dinja, shumë e bërë. Qantën, komplet. Shkoj aty, ku i shohë, pare. Shka bojmë ta, le e kjerën të në të këtu, pare të kjerën përshë në pëdyrë, dhe dalë në veshgim. Dhe shumë pijë atje vendet, ku e disha unë afërsisht, kam ka mujtë barke. Edhe të qëllë. Edhe e shohë kjerën në parkutë. Dhe që këtë duhet përë. Vishë gruja në kjerën. Dhe shkoj është gruja të kajtë. Të kajtë. Tri bre ta. Sa vetë shkojnë të shta, po, shumë tri kam. Të kajtë. Dhe shkoj me thëm, jo, thashtë. Policinë, ku përshën i policinë, gjovë shumë pak, shkoj i afronë në thotë t'i zëtë një ha. Të fërë asë t'i ka që këtë djallë, mi dhënë në imna, se kom i ljauke. Unë për njohë t'i që. Edhe, thë, shëjtë, e dhe s'ka rëzikshme i kërë gjanë, thë, fëke, edhe me ta unë. A ti se dishe që është ajë njëjtë, a dishe pak është? Se dishe, a e se dishe, okej. Edhe për shukua t'i unë atrasht. Edhe ta që të pëjtëna, të përqel gjendje, kush në me shku të kjeri. Dhe të gjithër polisë me atë djallit të ecë. Ky shuk jem një pa ta. Që që shu lidhë puna. Ta shajim ta që kjoj tha një ioni është. Kojt ma jep të rrushës, jo, po, s'pa i. Ta shterë më gëtoni. O, një pa shajki puqe, shaki u, shaki. O, dhe ta i këm upë 10.000 euro pare. O, dhe ta qërëso se pare t'i kitë sigurta, ndorë sigurta. Qyë ndorë si burë, mërë e cëta... E ku kësh menuaj që kanë hu, a se ka ditë heqë ka i kanë hu? Ja, ku a njësë e të është në fratin balacet, është për të eshe, e tojë, i ka cëllë trauka të një gruthët që kemi po, ha, dhe të ku marru, qënë të në përë, mërë pa.
Në upë, këpeke. Mështë atë desë të i pitri. A, e agë dhe atë fekt, dhe atë mjero putë. Edhe a këtëja e ka harë, ka harë dhe ka shë akumë. A e ka shku unë i këmë marë dhe këmë vazhdo në vëtëme. Edhe të ashtë i dhërsh, i kohet është i aptërush është sva i po, po të shumë motën halën në aptërush, dhëtë vdekën e hanë. Edhe të ashtë i unë betëm 50 një hanë, po e të gjithë durë të sigurëta, që të shohë, shko të tregoj shoqës dhe e shajp i gejgjës, i ka përë. Së bëndë ke shoqë që atina, pa shatë që të ditë zonë. Edhe të shatë mas neve, edhe shkojmë në placë. Plocën këtë për që ne u kjarë. Aty janë të ashtë hodhët, kemi minumë, policisë të ashtë dhe masneve të. Edhe policia, ku shkëm, sa parë edhe shkëm pas të. Pa në gjë, 10.300 euro, të ashtë, qashtu të një fiksë. Jo bë, fak. Unë arke, të ke pas ka një ashtë mirë, të shëjëp të ke. Ja, po, sës, 10.000 euro, si ka kësi. Edhe pa të fatë, edhe unë knasi, më të modë një teme di. Imi familje, modë, jemi. Që shë prete këta këshi, a lajmi në kërë i këshirë marrë vesh? Që kjo... Ola që kjo më ka me fëndu pak, i kërkoj folje se është maj modhe dhe du shumë, ka në sështë e vërtet një gjojtë të 10.000 euro. Po, e pikëthena? Pa adres. Po, e qërto që ka desht Allah, i kënë rrë, dorë, qështë ka desht zonë. Në e vata, jo pja i jo? O, 100 euro, bëtë. Po, ato shkëm desht mja marrë. Okej. Ju, dhe një kafe me pitë, shkom nevojë. Okay. Edhe që to, 50 e shtu i këmë qarë shkretë, për në tërët e mi. Bravo, super. Pa shatë që të naja. Bani, jo, që shumë mirë ke bo. Ta marë për bajrame pas ke bo. Pas ke bo bajrame për para. Une nuk kom i njumë, për Allah e shala një falë gabime. Ja, ti në qëta dhe të Ramazan, a i ke këpërime po ketë. Nëse është ka shë, nuk e di sa shtraje të shkonë, po. Me që gjithë që ke bo. Po dhe. Që kjo është zemra modhe? Po valaj, edhe ti e këtë shmu. Ej, shifë me, u jeshë shumë i shtaku.